Mirë se po takohemi edhe këtë javë në kronikën e librit të dashur lexues, edhe këtë javë 5 vepra, 5 autor, 5 libra të rinj, ja ku i kam. E nisim me Gjëmën e 7, një libër nga Ramadan Mehmeti, botimet Rozafa janë ato që e sjellin, janë proza poetike këto. Ramadan Mehmeti është një emër i njohur për letërsinë shqipe, ai ka lindur në shtator të 48-s në Livoç të ulët të Gjilanit, me shkrime letrare merret që nga bankat e shkollës fillore, është bashkëpunëtori të gjitha gazetave dhe revistave në gjuhën shqipe, ka një sër botimesh dhe ne përcjellim sot Gjëmën e 7. Proza poetike. Si ta lexojmë gjëmën që e tekstualizon artistikisht Ramadan Mehmeti? Në Bibël ekziston libri i vajtimeve që ligjëron për shkatërimin e qytetit të Jeruzalemit. Jeremia vajton largimin e qytetit nga rruga e hyjt, më saktësisht nga rruga e drejtë që nis një popull dhe devion pastaj nga ajo. Dhe ndodhin gjëra të reja. Aksisoj edhe ky libër i Ramadan Mehmetit mund të lexohet si një gjëmë jona e përbashkët për t'i vajtuar kokrisjet tona mbi qenjen tonë, zhvlerësimet e gjithçkaje që ka të bëjë me vlerat njerëzore, nacionale, shpirtërore, por kur na e thot më shkoqur tek teksti i tij prozës poetike, Gjëma e 7, atëherë thjerrza e kuptimeve pasurohet e bartet edhe diku tjetër, thot Prend Buzhalla për librin. Është një vlerësim absolutisht shumë i lartë për librin, ashtu sikur se e meriton. Gjëma e 7 e Ramadan Mehmetit është në librari, e jani merreni dhe lexojeni. Ne ua propozojmë me shumë përgjithësi si këtë javë, për të vazhduar me Shoqëri pa kultur. Një tjetër libër interesant nga Labinot Konushevci. Shihni njerë kopertinën, ja botimet Artini që e sjellin. Ah, kopertin bardhezi dhe me shkronja të kuqe. Dorëshkrimi i sociologut Labinot Konushevci, Shoqëri pa kultur, vë në thjerrz analize dukuri dhe fenomene shoqërore kulturore të shoqërisë aktuale të Kosovës në kontekstin e komunikimeve publike. Janë një visër temash sociologjike, kryesisht të cilat trajtohen në qasje kritike që është një nga mungesat e theksuara të trajtimeve paraprake në shkrimet sociologjike. Në aspektin zhanror janë të kombinuara disa sosh duke ndërtuar profilin publik intelektual të qartë dhe të konsoliduar të autorit. Shoqëri pa kultur. A jemi ne në fakt një shoqëri e pa kulturuar? Na përcjell më tepër detaje dhe ja, është një libër voluminos që ju mund ta merrni, ta lexoni dhe ta keni vlerësimin tuaj pastaj për shoqërinë. Në është apo jo pa kulturë? Një dashuri helm e përcjellim sot nga Rena Rozi Zairi, botimet Toena. Janë ato, është një histori rrënqetëse dashurie. Helm, se gjatë dashurit kështu janë. Helm janë. Stella njët me Jasonin, lidhen së bashku, ndahen më pas. Ajo mendon se i dha fund me të, por e ka gabim. Jasoni nuk e pranon ndarjen, ai hedh mbi të rrjetën e tij të helmatosur për ta zërë brenda, deri në çpik mund të arrijë vallë për të kënaqur egoizmin e tij të lënduar. Një ishull i vogël, prallori e gjeut, princesha e ngurosur dhe një krim, është një dashuri. Një dashuri helm, siç e thamë, është një fosh, një pasion dhe gjelozi. Stella kërkon një fillim të ri larg burrit që përpiqet ta shënjojë jetën e saj, por ajo udhton në një det të mbushur me sekrete pastaj, sekrete që absolutisht i trazojnë komplet jetën, ndjenjat, vendimet, planet, por varka e saj është prej letre dhe ujrat, krejt të kaltrat e gjeut janë gati për ta marrë në prerin e tyre. Mbi 25.000 kopje të shitura në original të nderuar teleshikues, 11 euro i vendos fuqimimi për Reina Rozi Zairi me një dashuri helm. Një kopertinë e bukur në ujrat e gjeut. Kjo zonjë e bukur e quajtur Stella që përjeton gjithçka në jetën e saj. Për të vazhduar me një jetë në fluturim është Drago Siliçi, botimet Toena, po ashtu. Ka zonjë që gjithë jetën fluturojnë, edhe vdesin duke fluturuar madje. Shihni kopertinë, ku mund të dalloni fytyrën e një ose portretin e një njeriu, por që në fakt janë zonjë në fluturim. E dalloni? Besoj se po. Lexojmë pak për librin, është një libër që ka ngjallur kureshën e shumë lexuesve në mbar botën pa diskutim. Ja, është me poezi. Libri me poezi e autori është Drago Siliçi, që ka lindur në 1930-ën në Tiranë, një familje me tradita patriotike, biri poetit Blazhë Siliçi dhe nipi i rilindësit shquar Risto Siliçi. Drago ja u lidh fare i ri në luftën antifashiste. Nacional Shqiptar, në fillim të viteve 1950 ai punoi në shtypin e rinisë dhe të fëmijëve dhe filloi të botoi veshat e para. Nga viti 1952 në 57 studioi në Institutin e Letërsisë Maksim Gorki në Moskë. Pastaj ka botuar edhe libra të ndryshëm e ne përcjellim sot. Një jetë në fluturim. Lexojmë.
janë poezit e gjata, por që ja vlen të lexohen. Kur ju keni kohë, keni dëshirë, keni mundësi për i lexuar ato. Adheu, kudo që fati të të qojë me mira derës e larkë shpis, në zemër ndjen të të randoj, një ndjen si plumë mundësis. Interesant. Plot poezien, gjeni në qmimin për 13 eurosh në librari, dhe libri i fundit, nga botimet për fëmi, është Biblioteka e Zotri Limoncellos. Shijeni, qëfar ka, qëfar përmban Biblioteka e Limoncellos. Një pasar si denjë, vetë mjeshtri të qmendur pas enigmave Willy Wonka-s, të fitosh një ftesë për të hyqur në bibliotekën e re kërkon shumë mund dhe pak fat, por ama të dalësh prej saj. Është se ç'është. Bonus me dhëna, me shumë argëtim dhe të qeshura nga ky autor që ka edhe faqen e tij dhe ju mund të klikoni për ta parë atë, për të parë botimet e tij, për ta parë bibliotekën e tij të pasur. Ja, kjo është adresa ku mund të informoheni. E është propozuar për 42 çmime kombëtare dhe ende vazhdon të jetë i propozuar për çmime të ndryshme ndërkombëtare. Gjeni në çmimin prej 9 eurosh Bibliotekon e Limoncellos dhe ja ku është. Të dashur fëmi, kur pushimet e verës të arrijnë dhe nuk janë shumë larg, ky mund të jetë një prej librave që ju mund ta lexoni gjatë verës. Fantastike, por edhe mos harroni edhe gjatë kësaj jave sepse ne për javë ua propozojmë veç mësimeve dhe lektyrave shkollore që i keni, hidheni në sy edhe klasikëve të ndryshëm ose këtyre librave që janë me vërtet shumë interes. Në jetë në fluturim, siç e tham, një dashuri helm, shoqëri pa kulturë dhe gjë më e shtatë. Janë 5 vepra, 5 autor, 5 botime. Që unë dhe operatorin Visar Saliu u apërcollëm sot në librarin Artini ku ne gjithmonë e realizojmë kronikën e librit. Lexoni. Mirupafshim javës që vjen.